Kjo është natyra e bukur e maleve shqiptare. Këtu ndodhem në pikën më të lartë, kur dikur, para 2000 vjetësh, këtu ndodhe një kish. Nëse shikoj në drejtimin në drejtim të jugut, tutje në pikën më të lartë, në majën e pikës në malin më të largët, që duket si milimetrik, është rruga për në Elbasan, janë malet e Krabës. Atje tutje poshtë është hidrocentrali dhe janë dekantonet e hidrocentralit të Bovillës. Është një rrugë e kalueshme me makinë. Nuk e di nëse mund ta dalloni. Janë shkallët e digës. Shqipëria është një nga vendet më të bukura, me florën dhe faunën më të pasur në Ballkan. Kryesisht, pemët që gjenë këtu janë dushqe. Dhe unë jam shumë e lidhur me natyrën, pasi dhe unë vi nga vendi i dushqeve. Dhe normalisht e shijoj me shumë qef. Atje tutje në një cep, ka arritur teknologjia, të thyë shkëmbinte e Bovillës, shkëmbinte maleve pranë Bovillës. Tani po vazhdoj. Unë normalisht kam ardhur e veshur me këto takat këtu, kështu si qytetarke vogël, por realisht ishte për atlete, nuk ishte për të ardhur me taka. Por gjithsesi, është një nga gjërat, nga malet më të bukura që ka Shqipëria. Janë vargmalet e vazhdimeve të, janë vargmalet e Skënderbeut, dhe me thëmë valet, vargmalet e vazhdimeve të malit të Krujës. Populli shqiptar është një popull me një histori të lashtë, që i pëlqen lartësit, edhe fisnik. Dhe në për lartësi është shumë e vështirë që të arrish, dhe normalisht të rush fisnikërin dër breza. Dhe për këtë unë jam shumë krenare. Po vazhdoj të ngjis shkallët, këto shkallët janë prej guri. Këtu normalisht kanë kaluar edhe të tjerë para meja. Pasi shikoni gjurmë njerëzish. Kjo bima këtu është sherebele e egër. Është shumë e pasur. Më tutje pam edhe livando. Ja, këtu po ju tregoj livandon. Unë desha shumë që ta marrë me vete, ta mbjell në balkonin tim, por e kam shumë të vështirë që të zëri, pasi këtu janë bim që rriten vetëm në majat e maleve. Po vazhdoj tutje, shpresoj të mos thyej kokën e mos të bie, sepse përfundoj fiks më tek hidrocentrali i Bovillës atje poshtë. Më mahnit, përsisht më mahnit. Kush e di sa herë fryen dhe përplasen. Sa histori që ruajnë këto male. Atje shikoj janë si male të thepisura. Nuk e di sikur kanë qenë, sikur atje lart ka qenë kisha. Dhe jo këtu ku realisht un po shkoj tani ta shoh. Janë disa hapa. Të lodhem pak. Nëse shikoni atje tutje në një cep, duket uji jeshili i Bovillës që furnizon gjithë Tiranën. Dhe unë duke kërkuar, arrita ta marrë një bim livando, ta shkatroj natyrën tonë të bukur, sepse dua një copëz natyrë të lulzoj, të qeli në balkonin tim. Vazhdoj më tutje. Shumë e vështirë në të teren shumë e lorë, po gjithsesi, është kënaqësi, është ajër i pasur mbi të gjitha, çuditërisht, nuk ka prekur ende dora njeriu, këtu ndodhem fix në një lis, si që shikoni tani po qelu shkoj e lulzimit. Shko, duke si kur kjo është prerë fix me dorë, është këputur, është hapsira, se të ndryshe nuk ka se si të jetë. Me siguri që Skënderbeu këte e silë të ushtrinë e vetë kur kalonte. Më kujtohet fix, kur kënga e tenorve shqiptar. Na të male, na
të fusha të gjeldra, ku unë i lumë të rjetoj. E si mund t'ikin nga Shqipëria, si mund t'a lem? Edhe pse rinia normalisht fuqin e vetë duhet t'a shioj, të thithi kulturë, të rritet profesionalisht, të shkrua historinë e saj, por s'ka mundësi që t'ikësh për gjithmonë nga këve, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi që të rrim në një park të zhurmshëm, në përmetro ku hipën e zbrit, malet e bukurat Shqipëris, edhe rejtë që në bëjroja, se mos unë shkoj në fund fare, dhe kush më gjenë pastaj. Këtu unë do s'jelë dokun tim, zhelegun tim, preferuar, që e putë shumë, me lalin tim, sepse jam e sigur që bukurit ka që prallore nuk kam parë ndonjëherë. Edhe pse prej shumë vitesh jemi në Tiranë, po këto kanë qytetet e mëdha të lidhin pas teknologjisë, pas iPhone-it, pas internetit dhe nuk të lënë të shijosh dashuritë e vendit. Historia shqiptare është shkruar në këngë dhe sa mirë se shkruar në libra, që titullat që do shitesh dhe do kopjosh, do fotokopjohesh me të pa të drejtë autori. Gjithsesi është shkruar në këngë sepse kujton atë këngën. O, ku më zbreto, moj nga mali me shamine, e lidh ke bali. Unë sot nuk kam shami, normalisht, sepse jam nisur për të bërë videon, edhe ju përshëndes të gjithve që më shifni, doku, lali, ju puth. E, jena bo nostalgjik për zotin, jena bo nostalgjik. Më pëlqejnë, nuk më pëlqejnë fushat shumë. Milen shqiponja të ikin. Gjithsesi, kjo është një bisedë me veten, në majën më të lartë të Vargmaleve të Skënderbeut, një ndër majat më të larta realisht. Shiko, këtu me siguri ka pasur zjarr, sepse mund të ketë pasur edhe njerëz që kanë bërë turne. Shikoni, u zbrita pak a shumë nga atje lart, me këto takat, fix këtu. Shumë. Të video do ku ta bëj ty dhurat, të shikosh. Shiko, nuk ka mundësi që kjo to ka që e bukur që nga ka rritur, nga ka frizuar, se fola keq, dhe nga ka bërë njerës të sukseshëm, nga lerit ikim për gjithmonë. Ne këtu dëmbjellim lisin tonë.